Blerina, në thoni atëherë për aktivitetet që keni pasur në gjysmën e parë të vitit 2015. Ki gjysmë vjetor 2015 a kënë shumë i rëndësishëm për mua, se ka pas shumë gara të rëndësishëm në nivelin e Evropës janë konkret. Në fillim të vitit i kam pas kampionatin në Hamburgit edhe kampionatin në Gjermanis, ku bona edhe kampionat e Hamburgit edhe Gjermanis. Pastaj e kom pas një garë në vendin Bad Blankenburg. Ajo ka qenë në nivelin e Evropës, ka qenë shumë gare madhe. Kënë ardhe edhe prej Brazili, prej Japonie, prej krejt botës. Kam pas edhe shumë kupa evropiane, edhe ku në Poloni e mora vendin e tret në Evropë. Pastaj e kom patur edhe kampionatin evropian që ka qenë gara më e rëndësishme për mua. Pikërisht në kampionatin evropian që u mbajt në Sofia të Bullgarisë, ju kishit pretendime të mëdha se mund të fitoni medalje. Mirë po ndodhi lëndimi edhe mbetet patë. Na thoni si ndodhi lëndimi? Po unë përket kampionat që jam pregatit prej në fillim të vitit, kam ushtruar shumë, kam qenë pregatitet për të marrë medalje, por sporti është qashtu, por fatë keqësisht e lëndova këmën, ka kënë shumë keqë për mua, sepse ishte një ëndër imja të marrë medalje. Gjatë karierës tu ju këni pas rastën që të garoni edhe për Gjermanin, por edhe për Macedonin. Në thonë e tërë, ku këni arritur suksese më të mëdhaja? Në garat që këni garo për Gjermanin, apo për Macedonin? Edhe për Macedonin, por edhe për Gjermanin. Për Macedonin ka kënë një garë garat balkanike në 2012, ku une kam qenë e para për Macedonin që ka sjell medalje nga kampionati balkanik, pastaj në 2013 edhe që për Macedonin edhe që mora vendin e parë, në 2014 bona vendin e ditë, por aty ka pas shumë padrejtësi në finale.